Përshëndetje fëmijë, sot do të mësojmë për shkronjat e alfabetit shqip. A jeni gati? Atëherë le të fillojmë. A. A si ariu. Thuaj me mua. A. Ariu. B. B si bleta. Thuaj me mua. B. Bleta. C. C si cirku. Thuaj me mua. C. Cirku. Ç. Ç si çanta. Thuaj me mua. Ç. Çanta. D. D si dritë. Thuaj me mua. D. Drita. Dh. Dh si dhuratë. Thuaj me mua. Dh. Dhuratë. E si era. Thuaj me mua. E. Era. Ë. Ë si ëmbëlsirë. Thuaj me mua. Ë. Ëmbëlsirë. F. F si fëmijë. Thuaj me mua. F. Fëmijë. G. G si gaforre. Thuaj me mua. G. Gaforre. Gj. Gj si gjyshi. Thuaj me mua. Gj. Gjyshi. H si hëna. Thuaj me mua. H. Hëna. I. I si iriqi. Thuaj me mua. I. Iriqi. J. Si jorgan. Thuaj me mua. J. Jorgan. K. Si këpucë. Thuaj me mua. K. Këpucë. L. L si lodër. Thuaj me mua. L. Lodër. Ll. Ll si lampa. Thuaj me mua. Ll. Lampa. M. M si muzikë. Thuaj me mua. M. Muzikë. N. N si nëna. Thuaj me mua. N. Nëna. Një. Një si numri një. Thuaj me mua. Një. O. O si ora. Thuaj me mua. O. Ora. P. P si peshku. Thuaj me mua. P. Peshku. Ç. Ç si qershia. Thuaj me mua. Ç. Qershia. R. Si rosa. Thuaj me mua. R. Rosa. R. R si rrota. Thuaj me mua. R. Rrota. S. S si sallatë. Thuaj me mua. S. Sallatë. Sh. Sh si shtëpi. Thuaj me mua. Sh. Shtëpi. T. T si torte. Thuaj me mua. T. Torte. Th. Th si thes. Thuaj me mua. Th. Thes. U. U si ujë. Thuaj me mua. U. Ujë. V. V si veza. Thuaj me mua. V. Veza. Z. Z si xixa. Thuaj me mua. X. Xixa. J. J si xhaketë. Thuaj me mua. J. Xhaketë. Y. Y si ylberi. Thuaj me mua. Y. Ylberi. Z. Z si zogu. Thuaj me mua. Z. Zogu. Zh. Zh si zhele. Thuaj me mua. Zh. Zhele. Faleminderit shumë që shikuat videon me mua për alfabetin shqip. Mos harroni të pëlqeni videon dhe të abononi Shqip Kids. Deri herën tjetër, mirupafshim. Shumë faleminderit.